Kam rritur sot paradite në portin e Durrësit anija turistike me vela Sea Cloud me 59 udhëtarë në bord. Si pas të dhënave të para, 29 prej tyre janë turist nga shtetet e bashkuara, ndërsa të tjerët vijnë nga Australia, Franca, Kanadaja dhe Polonia. Anija turistike është ankëruar në kalatën 4 rreth orës 8 të mëngjesit, ndërkohë që largimi I saj është parashikuar pas dite vonë. Autoriteti portuali Durrësit ka marrë masat e sigurisë si dhe ka përcaktuar zonën e lëvizjes së turistëve drejt qytetit, duke lehtësuar qarkullimin e tyre në port. Ania pjesë e një itinerari në përdetin Mesdhe ka mbërritur nga Kotorri I malit Zi e më pas do të vijojë lundrimin drejt Sarandës. Ania Sea Cloud ka një gjatësi prej 109 prej 5 metrash dhe është regjistruar në portin e Valetas në Malt. Kjo anije vjen për herë të dytë në Durrës brenda 10 ditëve, ndërsa është kroçera e tretë e këtij sezoni turistik. Që nga shtatori I vitit 2012, kjo anije luksoze është ankëruar disa herë në portin më të madh të vendit tonë. Deri tani në qytetin bregdetar kanë mbërritur me kroçera 1560 udhëtar dhe deri në fund të sezonit pritet 11 të tilla me afro 10.000 turist. Deri tani në qytetin bregdetar kanë mbërritur me kroçera mbi 1600 turist, ndërkohë që deri në fund të sezonit ky numër pritet të shkojë në mbi 11.000.